unë rëma pëndisht një lajmet orës 20, ja dhe për fillim kryetituit. Përfaqësuese e lartë për politikë të jashtë me bëjës Federica Mogherini ka udhëtuar me urgjensë më në Beograd, atje ka takuar presidenti Aleksandar Vučić me të cilin të ka diskutuar zhvillimet e fundit pas arrestimit të Marko Gjuričit. Lista serbe që është pjesë e qeverisë Ramush Haradinaj do të largohen nga ekzekutivi, ata kanë paralajmëruar mbajtjen e një takimi nesër me 10 kryetarë të komunës serbe për formimin e asociacionit. Diplomati i njohur austriak Wolfgang Petrić ka thënë se javën e kaluar në SBA ka pasur një takim sekret me presidentin vendimtar Aleksandar Vučić, por sipas kreut të shtetit të Kosovës, kjo ishte një rastësi. Ministria e Arsimit ka marrë vendim që si vjet testi maturës shtetërore të ketë ndryshime, ai nuk do të mbahet për një ditë, por në 4 ditë radhazi dhe i ndan në 4 regione. Dita e parë do të mbahet në fund të muajit maj. Ministria e Kulturës ka bërë sot ndarjen e çmimeve vjetore për teatr, për vepër jetësore u nderua aktoria Mirvete Kurtishi, ai tha se këtë vlerësim e ka pritur për 40 vite karrierë. Pa kafe. Me kafe. Prinz Instant të inspiron. Dy vendime u morën sot në Beograd që lidhen me Kosovën. Pas takimit që patën me presidentin Aleksandar Vučić, deputetet e listës serbe bën me dije se më nuk do të jenë pjesë e qeverisë Ramush Haradinaj dhe se do të nisin vetë themelimin e asociacionit të komunës serbe. Dy vendimet u bën publike në konferencën me gazetar ku shfaq edhe Marko Gjuričić, zyrtari që dje u arrestua më pas u dëbua nga Kosova. Lideri listës serbe Goran Rakić ishte të hënën pjesë e zhvillimeve që ndodha në Mitrovicë, pikërisht në pjesën e qytetit ku ai është kryetar. Pa kaluar 24 orë, ky veç se e nxori bilancin e ngjarjes, ku arrestua emisari serb për Kosovë Marko Gjuričić. Nga Beogradi, ku bashkë me ministrat serb të qeverisë së Kosovës shkoi në takim me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ai më pas e dha lajmin që nuk do i pëlqen kryeministrit kosovar Ramush Haradinaj. Dua të them se lista serbe do të dalë nga qeveria e institucioneve të përkohshme dhe ajo qeveri nuk do ta ketë për krahin tonë. Ne e dim se ata tani do të bashkohen, sepse kur janë në pyetje politikat kundër serbëve, ata lehtë bashkohen, por edhe ne do të bashkohemi. E për të mërkurën, përfaqësuesi serb të Kosovës kanë planifikuar një veprim tjetër. Lidhet me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, por këtë do ta bëjë një anshëm. Nesër në Mitrovic, ne do të mbajmë takim me krejt kryetar të 10 komunave me shumit serbe në Kosovë. Aty do të japim propozimin që ne vetë të formojmë asociacionin, sepse marvesha për të është bërë tash e 5 vjetë. Ndërkohë në për të njëtën konferencë ka folur edhe Marko Gjuričić. Ai sikur parafolë si intervenimin e njësive elitare të policisë kosovare e quan akt terroristi përkrahur nga Amerikanet, Gjermanet e të tjerët. Zyrtari nga Beogradi ishte në elementin e tij kur po rrëfen të verzionin se si policët kosovar janë sjellur ndaj tij pas prangosjes. Më kanë futur në njërë nga ato makinat transportuese dhe nga Mitrovica në Prishtinë më kanë goditur dhe mua më kanë bërë selfie. Madje njërin nga ta e kanë zjerë edhe një thik. Gjithë rrugës ata kanë kënduar ku e diu një këngë që quaj Allahu Ekber. Krejt tensionet Kosovë-Serbi në këtë fund mars kanë bërë edhe diplomacinë ndërkombëtare të ndërhyjë. Kështu urgjentisht në mbrëmjen e së martës në Beograd do zbarkoj shefja e diplomacisë evropiane Federica Mogherini që pritet nga presidenti serb Vučić. Rasti Gjuričić e ka alarmuar edhe Bashkimin Evropian që është ndërmjetësues i dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, andaj dhe përfaqësuesja e lartë për siguri dhe punë jashtme Federica Mogherini ka ndërprerë vizitën e saj në Uzbekistan për të ardhur në Beograd dhe për të takuar presidentin Aleksandar Vučić. Takimi i nisur në orët e mbrëmjes ka përfunduar dhe për të mësuar më shumë detaje ne do të kemi një lidhje direkte me korrespondentin Idro Seferin. Idro, a pati deklarim ose njoftim zyrtar se çfarë u bisedua në takimin Vučić Mogherini? Jo, në fakt, edhe se ishin pritjet që do të flitej pas të takimit për të ulur tensionet dhe si qështujt edhe në një pjesë e media për të fikur zjarën që është ndesur pas të rastit të arrestimit të Marko Gjuričić, por më pas u tha se përfaqësuesit e Bashkimit Evropian nuk duan të flasin për këtë çështje në Beograd dhe se do të ketë vetëm një njoftim për shtyp i cili pritet të jepet pak më vonë pasi ende vazhdon takimi dhe nuk ka përfunduar akoma kjo pjesë më
në presidencën e Serbisë, por kjo gjithsesi është pasi në vrasjen e tentimeve për të ulur tensionet, pasi ka patur gjatë gjithë ditës aktivitete përfshirë dhe përfaqësuesit e sedive diplomatike të tjera, si qishtë edhe takimi në Ministrinë e Jashtme, ku Ivica Dačić, shefi diplomatik serbe, kishte ftuar ambasadorët të huaj për t'ju treguar se si kishte rrjedhur, si që është brutaliteti ndaj serbëve dhe ndaj Marko Gjurić, dhe kritika në adresë të Bashkimit Evropian, po ashtu kanë ardhur edhe nga ana e ambasadorit rus në Beogradit, që ti e ka quajtur Brukselin të pastë për të zgjidhur problemin e Kosovës. Idro, falenderojmë për këtë paraqitje drejt për drejt nga Beograd, ishin me korespondentin me telefon. Idro Saferi, ndërkohë para prakisht Mogherini, pati një bisedë telefonike dhe me presidentin Kosovar Hashim Thaçin, kjo bë ditur nga ky fundit një deklaratë për media ku konfirmoi se kryet diplomatës europiane ja bërë media për kushtimin për vazhdimin e dialogut. Ndërkohë gjithë situatën e djeshme Thaçi ka cisur si provokim nga shteti Serbis, kjo pasi ndodhi pikrisht në ditën kur institucionet e Kosovës filluan punën për krimin e grupit punues të gjerë institucional, që do të bashkëpunojë me ekipin menaxhues dhe me misionin e OSBE-s në Kosovë për draftimin e statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Si argument shtesë se bëhet fjalë për provokim, presidenti përmendi edhe vendimin për daljen e listës serbe nga institucionet e Kosovës. Por tha që duke se nuk po e thot hapur edhe një gjë se u takua me homologun serb Vučić fshetas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbajtjen e një takimi të tillë sekret po e pohon diplomati austriak Wolfgang Petrich, dikur i dërguari BE-s në bisedimet në Rambouillet. Presidenti tha që në një intervistë nga Amerika javën që shkoi kishte thënë se vizita e tij me Vučićin në SBA ishte një rastësi dhe kishte mohuar takimin sekret me shefin e shtetit serb. Por Petrich, që ka dekada përvojë për raportet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, në një intervistë për Deutsche Welle ka pohuar se incidenti në rastin Gjurić ka rrezikuar një hap të rëndësishëm që sipas tij që arritu në një takim sekret midis dy presidentëve në Washington. Një ditë pas zhvillimeve në veri u deklarua dhe kryeministri Kosovar Ramush Haradinaj, ky mohoi çdo version se nuk ka qenë i kyçur në vendimin për rastin Gjurić, që njëjtë ka mohuar edhe të ketë krizë nga largimi i listës serbe prej qeverisë. Po të priste edhe një ditë do të futej në Kosovë pa problem. Por Marko Gjurić vendosi të mos respektojnë ndalesën 72 orëshe dhe kështu përfundoi i arrestuar. Nuk ishte një veprim i kançer, ose i pëlqyeshëm prej nesh, por ishte zbatim i ligjit, pra i pa alternativë. Këto komente, kryeministri Ramush Haradinaj i bëri pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë së Kosovës. Ai tha se ishte informuar për çdo sekond në lidhje me veprimet e policisë gjatë operacionit të djeshëm, derisa shtoi se gjendja përgjithshme e sigurisë në vend është e mirë. E këto shefi i ekzekutivit komentoi edhe daljen e listës serbe nga qeveria. Është e pakuptueshme pra marrja në vendim i largim prej qeverisë për shkak se zbatu ligji. Por pavarësisht kësaj, Haradinaj tha se është i vendosur për një gjë. Dorëheqjen se kam planin e dhënë. Punën e kam planin e vazhduar. I sigurt është edhe për një gjë tjetër. As ka rangjereve, as nuk ka rane të qeveris, po kjo nuk në ban as ma të lumë të ras ma të zgënym, unë shpresoj që e lista se erve reflektojnë. Kreu i qeverisu përgjigjeve në lidhje me deklaratat e tjera themelimit e asociacionit e komunave me shumicë serbe, kur kishte deklaruar se këtë temë nuk e kishte trajtuar as njëherë, veç se për këtë çështje foli në gjuhën serbe. Time, ja se nadam da që ta duka që përmenti. Para se të merrej me asociacionin, ai tha se kishte shumë obligime tjera me të rëndësishme për të kryer në qeveri. Lidhja demokratike e Kosovës ka kujtuar se dalja listës serbe nga koalicioni i qeverisës konfirmon vërejtjet që ky subjekt i ka bërë me rastin e themelimit të qeverisë, kur votimi i saj u vonua derisa nuk mbërritën nga Beogradi deputetët e listës serbe. Megjithatë, subjekti më i madh opozitar ka siguruar qytetarët se veprimet e saj do të jenë të matura dhe si gjithmonë në përputhje me interesin nacional të Kosovës. Nëpërmjet një kumtese u bë media se LDK-ja në asnjë rast nuk do të lejojë që deputetët e listës serbe ta përcaktojnë fatin politik të Kosovës. Qëndrimin e njëjtë konfirmoi edhe deputeti Arben Gashi, që sot ishte mysafir në emisionin Info Magazin. Lëvizja vetëvendosje ka shfaqur kritika për koalicionin që ishte mbështetur në votat e listës serbe. Vetë Albin Kurti tha se subjekti që drejton nuk mund ta shpëtojë Ramush Haradinaj nga vetvetja.
Ramush Haradinajt nuk duhet të iniciohet mocion mosbesimi për shkak të largimit të listës serbe nga qeveria. Kështu të pak të mpomendon lideri lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Madje, ky nuk e pohoj, as nuk e mohoj mundësim për t'ju bashkuar qeverisjes Haradinaj, tani kur ekzekutivin betet me më pak se 60 vota. Ne edhe mund t'a shpëtojmë zotri Haradinaj nga lista serbe, por ne nuk mund t'a shpëtojmë zotri Haradinaj nga vetvetja. Pas ratifikimit të demarkacionit me 21 mars të këti viti, zotri Haradinaj nuk është vetvetja timë. Kurti propozoi që ministrat e listës serbe të zëvendësohen nga serb lokal që e njohin Republikën e Kosovës, duke përmendur kështu edhe ish qeveritarin Nenad Rašić. Në një konferencë për media, ky u ndal më gjatë rreth aksionit të arrestimit të Marko Gjuricit. Sipas tij, një gjë e tillë është dashur të ndodhë 10 vjet më parë, derisa e lavdroi policin për aksionin. Por shë dyshime në krejt këtë ngjarje të SHN-s. Mbajtje e Gjuricit vetëm 5 minuta në stacion të policisë në Prishtinë, pas defilimit prej 50 metrave para kamerave, është dëshmia e dytë që ajo çfarë u bë dje nuk ishte as për sundim të ligjit e as për rend kushtetues. E krejt operacioni për arrestimin e depërtimin e Gjuricit në Serbi, sipas tij u bë pasi tashmë kanë filluar edhe hapat e parë drejt formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Për rastin e Gjuricit, folë sot edhe drejtori policisë të Kosovës, Shpend Maxhuni, ai për këtë çështje raportoi sot para Komisionit për punë brendshme të Kuvendit Kosovës. Pa kaluar 24 orë nga operacioni njësive speciale në veritë e Mitrovicës, drejtori policisë u paraqet para Komisionit për punë të brendshme e siguri. Për këtu Shpend Maxhuni foli fare shkurt për arrestimin e Marko Gjuricit, duke thënë se ata zbatuan vetëm vendimin e qeverisë. Dresimin që ne kemi bërë në aspektin operacional, ai vendim është ekzekutuar nga njësit kompetente të Policisë Kosovës në pjesën veriore, pra operacioni është zhvilluar. Megjithatë, Maxhuni nuk shpëtoi pa pyetje nga deputetët. A është vërtet se ka refuzuar komandanti stacionit policisë në Mitrovicë që të kryjë detyrat në ditën e aksionit të djeshur? Drejtori policisë tha se kjo nuk është vërtet. Me përgjithësi mund të them që nuk ka pas refuzim të urdhave nga komandanti i Betërisë Rajonale të Veriut, por kanë qenë të gjithë zyrtarë policorë të përfshirë në pjesë të cilat i ka parapa plani dhëtë në kapacitetet që ata i kanë. E mbështetje këti operacioni policor i dhanë të gjithë antarët e këti komisioni, por dikush kërkoj veprime më të shpeshta në atë pjesë. Ky aksion i policisë nuk do duhet të ishte i lokalizuar vetëm në ditë caktuar, do duhet të ishte aksion dhe veprimi policisë sardo që të kishte nevojë, e nevojë ka pasur shpeshherë të bëhet në gjë të tillë. Në këtë raportim drejtori i policisë ka paraqitur punën e bërë në vitin 2017, duke thënë se krimi në Kosovë ka trend të rënjes. Ndërkohë serbët hoqën barikadën në rrugën magistrale Mitrovic-Leposavić që e vendosën pas arrestimit të Gjuricit. Në shenjë hakmarrje, serbët vandalizuan edhe objektin afarisë të një shqiptari në veritë Mitrovicës. Rrugës nga Mitrovica për në Zveçan, zorë se shihet njeria makinë mëngjesin e së martës. Por ajo që nuk mund të shmangët është blokada që serbët lokali kanë vendosur në fshatin Rudar, të vendi që njëhet si tek kryqi i madh. Gjithë situatës roje i bën një automjet i policisë derisa këtu janë edhe ushtarët amerikanë me 3 makina, e në të cilat disa ende janë në gjumë. Blokimi i rrugës me një kamion e një eskavator, që më vonë pas dite u hoqën, është përgjigje ndaj asaj që ngjau të hënën në Mitrovicë. Aty njësitë speciale arrestuan e me pas liruan zyrtarin nga Serbia Marko Gjuric, pasi që në territorin kosovar kishte hyrë pa leje zyrtare. E ky akt nxitë edhe sulm me vandale të grupeve serbe, si puna dëmtimit të këtij lokali në lagjin e Bosnjakëve. Pronari që flet me kushte anonimiteti për shkaqe sigurie thotë se personat të paidentifikuar përdorën dhe plumba për t'ia shkatruar një pronë tjetër. Orë një person këtu mrapa meje me mask, orë ka gjuhë edhe 3 herë, edhe i kam lidhë çaurët, edhe i na shiku në sy më sy me të. A i ke thonë ai sen? Jo, s'ko mujtë mi thonë, s'on ju më konë naltë. Ajo kom pushtu mrapa meje, u kon ullën, i kam ledha të gërzhullat, edhe më ka shiku në sy, edhe ka ik mrapa. Por sa të rendit të martën, kanë këqyr vendet e incidenteve dhe kanë marë provat për zbardhën e rastit.
E për hetim kanë nevojë edhe disa raste tjera të demolimit të makinave, pronar të të cilave janë edhe serbët. Por derisa policia po merret me pasojat e këtyre akteve vandale të CHN-s, të martën në Mitrovicë, gjithandej në veri të Kosovës, kanë mbretëruar situatë qetë. Për dalëm nga bashkëkombësit e tyre në veri serbët në Çaglavis, nuk dëshironi që të komentoni prangosin e zyrtarit të lartë të qeverisë Serbisë, ndërsa disa politikanë fajsuan edhe Gjurishin, edhe policinë kosovare për ngjarjen e djeshme. Serbët e Graçanicës nuk dëshirojnë të komentojnë rreth arrestimit të Marko Gjuricit një ditë më parë. Edhe ata pak që folën të martën para kamerës nuk duan të merren me këtë rast. Ne jemi pensioner, nuk përzihemi andej. Çka të them, se cili e bën punën e vetë, por këto gjëra i vendosin ata të mdhenjët. E politikanët serb të Kosovës, që veprojnë jashtë listës serbe, nuk hezituan të flasin rreth arrestimit të zyrtarit të qeverisë në Beograd. Në një debat në Çaglavicë, ata kritikuan edhe hyrjen ilegale të Gjuricit në Kosovë, e më shumë veprimin e policisë kosovare kur e prangosën. Me një njeri me të cilin negociojnë çdo ditë, ta arrestojnë, ta sjellin në Prishtinë, ani se unë nuk pajtohem me Gjuricin, por bartja e tij rrugëve të Prishtinës me kokë ulur, ajo është turp për popullin shqiptar. Trajković beson se krejt dita e djeshmi ishte skenar, por Beogradi ka dhe në autogol vetës. E një ishte deputeti kuvendit Kosovës, Slavisha Petković, arestim në Gjuricit, po e krason me një film të keq Amerikan. Situata e djeshme më është dukur si një film i keq hollywoodian. Ishte një skenar, sepse ai nuk ishte dealer droge, as vrasës. Në këtë takim të organizuar nga Instituti për afirmimin e marrëdhënieve ndërretnike, që pikë kryesore të diskutimit kishte sfidat e serbëve të Kosovës pas vrasjes Oliver Ivanovicit, u tha se edhe vrasja e tij ishte politike. Motivi kësaj vrasje u tha të ishte mospërshtatja e Ivanovicit me politikat e presidentit serb Aleksandar Vučić. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradina i ka pritur sot në takim përfaqësues të Komisionit Shtetëror për shënimin dhe mirëmbajtjen e kufirit. Kreu i qeverisë dhe përfaqësues të komisionit u dakorduan që të krijohet një trup e përbashkët politiko-teknike dhe të përpilohet një strategji shtetërore si nevojë e komisionit në punën e tyre për shënimin e kufirit. Në këtë takim u diskutua edhe për mundësitë e hulumtimeve dhe angazhimin e ekspertëve të nevojshëm për punën profesionale të komisionit. Ministra e Integrimeve Dhurata Hoxha dhe shefja e zyrës së BE-s në Prishtinë Natalia Apostolova nuk u pajtuan rreth standardeve për matjen e luftimit të krimit të organizuar dhe korrupsionit. E dërguara e Brukselit kërkoi nga politikanët kosovarë që të jenë më të sinqertë me popullin. Kosovën e shet të barabart me shtetet e Evropës Perëndimore dhe pjesë të Bashkimit Evropian. Por këtë bindje, Ministres e Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxhës ja prish shefja zyres BE-s në Prishtinë, Natalia Apostolova. Politikanët në Kosovë duhet të jenë të sinqertë me popullin e vetë. E them këtë sepse pas ratifikimit të demarkacionit me Malin e Zi, tash Kosovës i ka mbetur edhe një kusht i fundit për ta plotësuar që ka të bëjë me luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. E kjo si kur e atroj Hoxhën të martën që bashkë me Apostolovën e ambasadorin e Bulgarisë të Austrisë ishin panelistë një konferencë të organizuar nga Gizi Gjerman, ku diskutuan pritje që mund të ketë Kosova karshi strategji së re të Ballkanit Perëndimor. Lufta kundër krimit e organizuar dhe korrupsionit duhet të matet me vendet që kanë kaluar në procesin e liberalizimit të vizave, por jo me vendet që janë duke hapur ose mbyllur kapitujt për antarësim në BE, sepse do të ishte e pa drejt. Për kraje në këtë drejtim, dhanë edhe dy ambasadore të vendeve mike. Bilea i Austrisë Gernot Fandler është i mendimit se Kosova pas ratifikimit të ujdis me Malin e Zi ka shumë gjasa që të plotësoj edhe kriterin e fundit për heqen e vizave. Presim që Kosova tash të gjithë energjinë e saj ta fokusoj në kushtin e fundit që i ka mbetur. Ndërkaq Bullgari, në djalë që Dančev, shteti i të cilit e ka udhëheqjen e presidentës së Këshillit të BE-s, deklaroi se strategjia e re e Ballkanit Perëndimor e bën të qartë se dera është e hapur për zhirim. Sot janë kujtuar 10 dëshmorë të një familje nga Gollaku, aty përveç të rënëve, një plakat u ngrit edhe për veteranët e të burgosurit. Erdhën në fshatin e të parëve të tyre.
Këtu në Kolegj të Prishtinës, antarët e familjes Rama shpalosën pllakën për kujdimore të 10 dëshmorëve të rënë në vitin 1999. Të gjithë të vrarët, emrat e të cilëve janë shkruar në këtë pllakë, janë familjarët të tyre, sikur edhe veteranët e luftës e të burgosurit politik. Ne nuk guxojmë kur të harrojmë trimat, asnjëherë. Sakrificën e tyre dhe gjakun e derdhur. Për të nderuar të rënët, të pranishmit të prezentuan edhe një mysafir që thanë se është stërnipi i Hasan Prishtinës. Ju uroj këtë plak për kujtimore dhe uroj që kënaria dhe avetaria të jetë trashëgim në këto troje. Për nder të 19 vjetorit të 10 dëshmorëve të familjes Rama, u bën homazhe në vendin ku vran nga forcat sërbe në Shkapaj e ku mori pjesë kryetari Obiligjit Xhafer Gashi. Ngesën e tyre e kem shëndru në histori dhe do të kujtojmë për jetë. Veprimtaria e familjes Rama u vlerësua lartë nga një bashkëluftar. Familja Rama e bën epopejën e dytë, pas jashtarëve të Prekozit. Jashtarët i dhanë ngrushin fillestar pushtimit, ndërsa Ramajt sikur po i jepnin ngrushin përfundimtar armikut. Në fund të tubimit, për kujtimor, u recituan edhe poezi kushtuar 10 dëshmorëve të familjes Rama. Kuliri si matë çmimi. Tërka që dita djeshme ka qenë rënd për një familje nga Duhla e Suharekës. Një djali tyre 28 vjeçar është gjetur i plagosur në ara, por nuk ka arritur që të mbijetoj, tërka policia po ecison këtë rast si vdekjet të dyshimt. Lirimi nuk i kishte takuar vllajën e tij që nga festa vitit të ri. E më së paku kishte pritur që do ta shohë të hënë 28 vjeçarin me punë të përkohshme në Sloveni në arën e tij në Duhël. Madje edhe të plagosur me armë zjarri. Kur u gjetë nga vllai dhe bashkëfshatarët, Trim Çatani ende po merrte frymë, mirë po nuk i mbijetej rrugës për në spitalin e Prizrenit. Në këtë vend këtu mbrapa meje në fshatin Duhël të Suarekës gjatë ditës së hënë, është gjetur një person i plagosur me armë zjarri, i cili gjatë dërgimit për në spitalin rajonal të Prizrenit edhe ndroi jetë. Klan Kosova tentoi të bisedojë edhe me familjarët të cilët nuk panuan për shkak të ndjeshmërisë së rastit. Mirë po të njëjtit i treguan që personi në fjalë jetonte që 2 vite në Sloveni dhe nuk kishte njohuri që të shtunën ai kishte ardhur në Kosovë. Për ditën e arritjes së tij, familjarët thanë se kishin kuptuar nga policia. E këta të fundit thonë se afër viktimës është gjetur edhe arma me të cilën dyshohet se është shkaktuar plaga. Në vend të ngjarjes është gjetë një pistolet e kalibrit të vogël, çka edhe është sekuestruar, ku për policinë e cilësohet si vdekje e dyshimt. Sipas Gashit, policia është duke hetuar të gjitha pistat e mundshme, duke mos përjashtuar as vetvrasjen. Mirë po shumë çka do të sqaroj për hetuesit rezultati autopsisë që do t'a bën mjekësia ligjore. Varrimi të ndjerit është kryer të hënën pas dite në varrezat e fshatit Duhël. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Shpend Maxhuni, ka thënë se numri i veprave penale në Kosovë ka shënuar rënje për 1.25%, megjithatë sipas tij në vitin 2017 ka pasur një vrasje më shumë se në vitin 2016, derisa ka treguar dhe se sa persona janë ndaluar dhe arrestuar po gjatë këtij viti. Ai gjatë një prezantimi të punës policore tha se janë ndaluar 3.100 persona për shkak të dyshimit për përfshirje të veprave penale. Sipas tij, vret një ngritje e personave të arrestuar për 10.74%. Pari policisë ka deklaruar në këtë raportim se aksidentet me pasoja fatale ka shënuar rënje për 24.54%. Komisioni Maturës Shtetërore ka diskutuar rreth përgatitjeve për organizimin e maturës shtetërore. Për si vjet, Ministri i Arsimit Shoqëri Bytyqi i tha se këtë vit në testin e maturës shtetërore janë bërë disa ndryshime, pasi që testet do të mbahet për 4 ditë radhazi e ndarë në 4 regione. Dita e parë, provimit maturës shtetërore do të mbahet nga 28 deri më 31 maj 2018, ndërsa dita e dytë e provimit mbahet nga 5 deri më 8 qershor 2018. Sipas Bytyqit, qëllimi i këtij ndryshimi ka të bëjë me nxjerrjen e rezultateve reale nga ky provim. Ndërkohë, Femi Hyseni, kryetari i Komisionit për Provim Shtetëror të Maturës, ka thënë se këtë vit ka ndryshime ku kalueshmëria është 80% apo 80 pikë nga 200 pyetjet. Do të flasim tani për institucionet e akredituara nga autoriteti kombëtar i kualifikimeve. Kosova rrezikon të përjashtohet prej kornizës europiane nëse Ministria e Arsimit dështon të realizojë aktivitete që i ka përgjegjësi. Me aftësimin këtu synojnë të bëhen instalues të ngrohjes qendrore e të gjejnë punë edhe në tregun evropian. Por kjo
kjo mund të bëhet edhe falë certifikatës e lëshuar nga qendra e trajnimeve Don Bosco, këtu në Prishtinë, pasi ky drejtim dhe disa të tjerë janë akredituar nga autoriteti kombëtar i kualifikimeve. Këto mësojmë se si lidhen nxemja qendrore dhe përgatitemi që dolim si mjeshtra me një diplomë ose një certifikatë që na lejon punësimin jo vetëm në Kosovë, por edhe jashtë vendit. Mirë po, derisa 50 institucione private kanë aplikuar dhe akredituar programet e tyre, këtë nuk e kanë bërë rreth 60 institucione publike. Ata duhet marrte ne me apliku për validim dhe për verifikim. Jo për krejt shkollën si tërsi, po për një profesion, për IT, për kompjuter, për gjuhë, për diçka që ata janë përgatitur dhe ka standarde. Drejtoresha e shkollës së mesme profesionale Gjin Gazulli, Ajrie Shaipi, përmes telefonit i tha Klanit se Ministria e Arsimit dhe autoriteti duhet t'i koordinojnë punët mes tyre. Për të nisur këtë procese, këta do të bashkëpunojnë gjithsesi. Për këtë, i shudhëheci autoritetit kombëtar Teuta Danuza po kërkon që në këtë drejtim institucionet përgjegjëse të kryejnë obligimet e tyre ndaj kornizës evropiane, në mënyrë që Kosova të mos përjashtohet nga korniza evropiane e kualifikimeve. Moashti e ka përgjegjësinë me lidhur me arsimin e përgjithshëm dhe në këtë rast në kuadër të kornizës kombëtare të kualifikimeve ka një përgjegjësi lidhur me shkollat profesionale, me arsimin profesional. E në Ministrinë e Arsimit zotohen se do të merren me obligimet që i kanë lidhur me këtë çështje. Fatkeqësisht kemi gjetë gjendin që asnjë institucion publik nuk ka qenë akredituar. Autoriteti kombëtar i kualifikimeve ka bërë përpjekje që të inkurajojë institucionet publike që të bëjnë punën e tyre. Si vjet, pritet të bëhet raportimi për progresin e zbatimit të kornizës kombëtare të kualifikimeve në Bruksel. Dhe sipas Danuzës, Kosova rrezikohet nga përjashtimi prej kornizës evropiane nëse masht dështon të realizojë aktivitetet që i ka përgjegjësi. Një deputet e Kuvendit Kosovës sot u mor me çështjen më të përfolur këto ditë në Opinion. Duda Balje u interesua për mish. Një hall i madh solli Duda Balje në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Këtu në cilësi të kryetares së Komisionit për të Drejtat e Njeriut dhe Barazi Gjinore, ajo erdhi të informohet rreth cilësisë së mishit. Deputetja tha se ky produkt, i cili është raportuar se po shitet pa afat, po i rrezikon qytetarët. Ne jemi në dyshim se kemi shkelje e drejtat e njeriut, edhe këtu është arsye pse unë jam këtu sot. Por kryeshefi ekzekutiv i këtij agjensioni, Valdet Gjinovci, e siguroi deputetën se nuk ka hyrë mish i prishur në Kosovë, derisa kur është hasur në përdyqane, pa afat, është asgjësuar më njëherë. Mbas planit kontrollit zyrtar të gjithë operatorët e vendit edhe kontrollohen, monitorohen, vlerësohen dhe raste ku hasen ose shkeljen mbyllen. Por ky institucion ka vetëm 10 inspektor, e ata duhet të mbikëqyrin 36 komuna. Prandaj deputetja Balje kërkoi marrjen e masave. Un ka marr obligim edhe me bisedu edhe me deputetë dhe përfaqësuese e qeverisë për transferim inspektorët prej komunal në nivelin qendror. Por me gjithë këto kapacitete, Gjinovci thotë se inspektimet po bëhen vazhdimisht në teren. Në fund të takimit, Balje paralajmëroi se për të diskutuar për çështjen e cilësisë të mishit, do të organizojë një takim me operatorët e biznesit, si dhe doganën e Kosovës. Ndërka që kryeshefi i Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinës, Valdet Gjinovci, shtirë në raportim nesër para Komisionit për Bujqësi, Pyllëtari, Zhvillim Rural, Mjedis edhe Planifikim Hapsinor. Kompania Elkos ka reaguar rreth gjetjes dhe konfiskimit të 720 kg mish me afat të skaduar në njërë nga filialet e ETC-s në Prizren. Përgjegjësi i njësisë së kësaj kompanie Petrit Selmanaj ka reaguar duke thënë se më 26 mars Inspektorati Komunal mishin e kishte gjetur jo në vendin e dedikuar për shitje, por në pjesën ku bëhet skadimi dhe asgjësimi i mishit. Selmanaj gjithashtu ka thënë se për asgjësimin e mishit në fjalë kompania kishte përgatitur kërkesën për asgjësim, por nuk ishte mundur ta dërgonte atë për shkak se ishte fundjavë. Selmanaj ka shtuar se Elkosi qëndron besnik konsumatorëve të vet si dhe garanton për produktet që vë për në shitje për konsum. Ministria Kulturës e kanderuar mjërvete kurtishin me çmimin për vepër jetësore, kjo erdi në ditën ndërkombëtare të teatrit. Me emocionet të shumta e pranoj çmimin për vepër jetësore. Bile aktorja mjërvete kurtishi tha se një vlerësim të tillë priti për plot 4 dekada. Sakrificiale për 40 vjet.
E për rrugtimin e saj deri këtu, ajo i falenderon të gjitha ata që e përkrahën. Në ditën botërore të teatrit, për shfaqjen më të mirë me titullin Ata që ikin u ndërua edhe regjisori Kushtrim Bekteshi. Ndërsa me çmim të njëjtë për vënien në skenë të shfaqjes Armiku i popullit u vlerësua dhe teatri i Prizrenit edhe regjisori i saj Fatos Berisha. Ministri i Kulturës Kujtim Gashi tha se këto çmime u ndan për të shpërblyer ata artistë që kontribuan në aktivitetet teatrale. Neve si ministri na mbetet që vlerësojmë punën e juaj për kushtimin e juaj që keni pas gjatë vitit 2017 dhe në njëjtën kohë të inkurajojmë që edhe vitit 2018 të jetë priti njëjtë për ju për angazhimet juaja për punën e juaj. Ndarja e çmimeve u bën nga juria profesionale përbën nga profesor të Akademisë së Arteve, aktor e regjisor kosovar. Kujtoj edhe një dy nga titujt e këtij edicioni. Lista serbe që është pjesë e qeverisë së Ramush Haradinajt ka thënë se do të largohen nga ekzekutivi, ata kanë parlamentuar mbajtjen e një takimi për nesër me 10 kryetarë të komunës serbe për formimin e asociacionit. Diplomat i njohur austriak Wolfgang Petrisch ka thënë se javën e kaluar në SBA ka pasur një takim sekret mes presidentit veçimtar Aleksandar Vučić, por sipas kreut të shtetit të Kosovës kjo ishte një rastësi. Pas pak një ndeshje lajme të zgjeruara nga sporti, në orën 21 pret zona B, ndërsa për më shumë tashmë keni portalin më të shpejt klankosova.tv dhe na gjeni në rrjetet sociale. Miropafshim.